u njoftuat për ngjarjen. Pra, kjo është banesa ku jetonit gjatë gjithë prej viteve kohët e fundit, ndërsa ngjarja ka ndodhur në një vend ku ju keni pasur Shtëpitë shtëpitë e para. para dhe kishit të punë dhe bujqësisë. Po, unë isham këtu rreth një muaj, që rrinjam këtu, më përpara këtu rrinte nusja, erdi nusja lartë edhe ajo më tha mua ti, mami tha, kishë najen smur, tha, për të mëntime, se kam këtu në kuqovë. Hik të ko me najen tate, tha, dhe mos hajde më lartë, këtheu të shtëpitë të reja që kemi marë, tha, të rrishë edhe ti, tha, 5 ditë. Rratë, tha, ti e, tha. Se unë këtu, tha, i bëj punë vetë, tha. Miri, tha, shumë, ashtu bëra, herda atje, u ktheva që në prakeime dhe herda këtu të shtëpit. Nusja me djalin më kanë 3 fëmi, kanë 2 vajza dhe një djalë. Pra ishte djali vetëm. Po, kanë dhe 3 goca, kanë dhe 3 qupat martura. Si u njoftuat për ngjarjen? Pra në momentin kur ngjarja ka ndodhur, ato kanë qenë të dy bashkëshortët kanë qenë lart në shtëpi Po, ku kishit dhe burri im atje ishte. edhe bashkëshorti. Dhe bashkëshorti im atje. Unë rrinjëm këtu me 3 fëmijë, se i nisjen për në shkollën. E interesoshëm, bënjam bukën, bënjam gjellën, Kam po për pasur këtu. debate gjatë jetesës që kishit ju Po, më përpara, kishin. dy bashkëshortët flasin. Dy bashkëshortët, djali me burrin, jo. Djalin e nusën. Djali me nusën patëm pasur. Patëm pasur edhe, këj ka qënë edhe 6 muaj, që ka qënë brena në Elbasan atje, në Mix të Elbasanit. Djali. Po. Po, Në shtarim psikiatri? është vinim ne vatije, pas ta e morën këta, si vajta Pra ka unë e pasur probleme spinem, shëndetësore. po, me ndora. Pse, thash unë, s'ma kuroni qunin, thash unë, juve mamani këtu, ka që kohë, thash unë, juve, po ju duhet ma kuroni, thash unë, me ca kokra që u kanë prurune, thash unë, si model, thash unë, këta. E morën qunin dhe kanë qunin tiranë, atije, pas ta e. Po di, ati e shumë pak e majtën, në të vujtje në shumë dhe hoqje aty, i paso, hiqë fare. Do me thënë, a ka pasur aludime se kur vajza e tradhtonte bashortja, a ekzistonin të gjëra në çift, në të marrëdhënie, duke pasur parasysh ju kyni një jetë normale këtu në këtë fshat, punoni dhe jetoni normalisht? Po, dhe kjo të gjithë, kjo doli tani, kjo Pra, ju si prindë kishit lafe. konstatuar këtë në herë nga muhabeti apo marrëdhënia që kishit komunikimi me djalin tuaj? Po, mua si nënë edhe më patë thonë në i lafë kënë Pra, kishit mua. dyshime. Po, mua më thosh, unë i thosh jam nusë, se po ta them si qunin tim, që burri panaje me erë nusën, për nevojat, që ti plëcoj dëshira, dherë mnjë. Bile zumë po ta them dhe këshu, se më më shkrysh të tërë aty, tira. Thosh të, i thosh jam nusë, së une, i thosh jam une punë, parë, thosh jam une, atë, thosh jam une, dhe bëj punë të më radhë, thosh jam une. Se plëcoja dëshirën burri, ti lodhur, i mërzitur, i ashu, jeta i ka këto gjëra. Si u njoftuat për ngjarjen e rëndë? Ishte ora 1:30, E po bind, natës? po e natës, po bind të telefoni im, unë se kisham as me ofert, as për një lëzile, se e kishte nusja me ofert dhe merë që jam vesh me telefonin e asaj. Se mungon leku që ta bënjam dhe unë Normal. edhe. Ora 1 natës, kur bojt ngrijem, unë bojt ngrijem, kështu nuk po ngrish jam dot, se jam dhe e smukë për vete. Kur u ngrit çuni, o nëna tha, qon ka tha, çuni klasë 3. O nëna tha, qon ka gjatë gjia jeti tha për një dhëndër, për dhëndrin e vogël. E mora un tha, si je mirë, çfarë po bën? Po i çoshëm në gjum. Gjo këtu tha mua tha, na foli çik vini tha, na tha mua. Djalit, Djalit. Alvinit. Kishte hikur ai natë jetë kishte bërë këtë ngjarje dhe kishte thon burrit ai që hik lajmëro ato çupat, kështë të thonë, për motrat. Për vajzat tuaja. Po, jo, kështë të thonë, aji unë, se në fakt ashtu dhe burin e kam smur me diabet, dhe qunin me dispersion, dhe vetja me shumë smura, edhe nuk e kam të barkun qysh rri në këmë. Edhe si përfundim pastaj, ma prurin, tha, mami, tha, hërë, o vini, tha shumë. Merë fmitësa dhe hajde lartë, tha. Thash une, qërë thua, thash unë tire. Merë fmitësa dhe hajde lartë, tha. Thash unë, qak, a më shkoj mendja, më thash unë, qak e bërë, o birë, thash unë, tregoj mami, thash unë, qak e bërë. A je la telefonin, atëre, la telefonin, kushneti qik mori dhëndri prapë. Thash unë, qak ishte bërë, thash unë, a je, tregoj mami drejtë, thash unë.
tha, gjo këtu, tha, ajo që është bërë, tha, është bërë, tha. Ti, tha, duhet të ndrosh e forta. Ne së shikojmë, tha, që do bajt, tha, këto lafe. Ka që pas taj azura, unë, po qanjem, po lurinjem, në të shkonjem njëri s'kishja, njëri s'njofë, se një muj kam që i me i murë, mja vitin kishim që herdhëm këtu. Kemi bërë ure. Shani ku ka ndodhur kjo që, si quhet? Grekan, i Gramshit. Grekan i Gramshit, është zonë malore, do më thëmë. Por, fshati fundi ti... Po më pas njoftuat policin, si atë këta njoftonit policin? Më pas, pas taj... Në pavajtur vetë policin. Pavajtur vetë? Po, e njoftoj se me policin. E kështë njoftur këj, Borxhanaku. Se kam një motër këtu në Kuqov, edhe kanë makina ta erdhëm në morën mua, pas taj. Fëmijët më turun mua, pse po qanë o nëna? Thashu... Fëmijët në qërë moshe është ka? Njëra është 11, që klasë 5. Dy vajza një djallë ka? Po, djallë i është klasë 3, njëra vetën kopër, 6 vjeqë, mu është tani. Të vegjil. I me se si do t'i ushqeju në këta fëmijë? Fëmijët i keni marju, i keni jure? Po tani në dije bën varrimin. A, i... shkuat në varrim? Morët pjesë në varrim? Po, këtu ja bëm varrimin e. Tërmonia mërtore o krye këtu, do me? Po, ata kishin si këshu që ta merë një lartë, po më thashë nusja, thashu në më kam punur këtu.